ne kemi apliku dhe besoj kemi plotësu gjitha kriteret dhe kushtet e nevojshme për të apliku dhe për të përfitu një qerë të tilë. Nuk kemi marë akoma asë një loj përgjigje pozitive lidhur me investimin një qerë. Por të loshën më të modhe e kemi ndërum tek stafi. Kur hapet një qerë dhe re, detyrimisht kërkohet edhe staf për të menagju atë qerë dhe për të menagju fëmijet që shkojnë atë. Dhe ne si komuna e kemi të kufizuar numrin e punëtorve të arsimit. Të limituar, nuk mund të marrëmi punëtor jashtë limitit. Çka po ndodh? Pavarësisht që ne hapim qerrë të reja, neve nuk na krijohet mundësia që të marrëmi punëtor shtesë për këto qerrë. Dhe jemi detyruar për shembull në Rrëfc të marrëmi punëtor përkohësisht, të transferojmë një nga qerrja e Gadimes, një nga qerrja e Shales, një nga qerrja e Lipjanit në mënyrë që të plotësojmë stafin e nevojshëm në qerrën e Rrëfcit. Dhe ne kemi bërë kërkesë natyrisht që sarë kemi hapë një qerë dhe të tilë që të nalejohet rritja e numrit të punëtorë në departamentin e arsimit për arsye të hapjes së një qerë dhe të caktuar, nuk ka ndodhë. Për fat keq, duke që këtë trendi i reduktimit të punëtorëve në DK, në departamentin e arsimit, do të vazhdoj edhe tutje,